شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فالندريم يتقن وتم الله تما ذرشم صلوات يتقن محمد صلى الله عليه وسلم mbi shokët e ti, familjen e ti, ata që e ndjekin me të mirë deri në ditën e kiametit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu subhanahu wa ta'ala me këtë derse të na mundson me kuptu fen se kur që ja ka mësu Gjibrili alayhi salatu wasalam Muhammedit sallallahu alayhi wasallam, që Allahu të jetë i kënaqur nga kuptimi jon i fes, që çdo hap që e bëjmë në jetë, çdo sekund që jetojmë në këtë jetë, të jetë kuptim i fesë se Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu gjellat në regjistron çdo frimarje në peshorën e sevapëve në ditën e kiametit, në banë Allahu gjellat për shpëtumve, mos të jemi prej njerëzve të cilët e adhurin Allahu në dunja, e mendojnë se janë duke bërë punë të mira, e do të dalin para Allahut në jomë el kiame me veprat këqija. Allahumme amin. Kurani fisnik të cilin e lexojmë na dhe e dojmë, dhe besimtari ndonjëherë prekat dhe kanë kur ndëgjon fjalën e Allahut subhanahu wa taala të bukur, apo suneti i Muhammedit alayhi salatu wasalam, fjalët e tij, vepra e tij, jetë përshkrimi i tij, pëlqimi i tij sallallahu alaihi wasallam, kanë synu diçka, kanë sinu në këtë dunja, sinojnë diçka. Dhe besimtari nuk duhet me harru këtë çështje se ata sinojnë dhe i kanë kuptimet e vërteta. Ajo zemër e cila ka mendim madhësi, ajo zemër e cila ka krenëtësi, ajo zemër e cila mendon ndryshe nga shpallja, mendon ndryshe nga mënyra e mendumi sikur cila ka mësu shpallja, Kurani dhe suneti i Muhammedit alayhi salatu wasalam, dhe sikur që kanë menduar sahabët radhiyallahu anhum ejma'in, atëherë neve vëllezër, nëse jemi ndryshe nga këto tre sende që i përmendëm, kuptimet tona të fesë do të jenë të devijuara, edhe nëse e lexojmë Kur'anin, sunetin dhe sahabët, edhe nëse i lexojmë ata, edhe nëse i tregojmë në ders, edhe nëse tregojmë ngjarje ko pas kohe. Mojni mend të mirë. Andaj, ndarjet më të mira të sendeve janë ndarjet kuranore dhe sunetit. Kategorit e njerëzve shqiptus të fjales la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, ne ka të regu Kurani, ne ka ndonë tre grupe në këtë mimber këto, kena fol, kena të regu se si Allahu subhanahu wa ta'ala indan njerëzit të cilët e shqiptojnë la ilaha illallah. Dhe se në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kishte pas edhe mushrik bile që kanë shqiptu la ilaha illallah. Jahudit të cilët kanë artë Muhammedit alaihi salatu wasallam me debatu për islamin, kanë thonë la ilaha illallah, por nuk është pranu kjo la ilaha illallah. Dhe kemi përmend këto pre fjallëve të djetarëve islam se njerëzit se i përket shahadetit ndarë në tre grupe, ata të cilët kanë shpëtue, të cilët e dinë kuptimin e saj dhe e praktikojnë dhe i largohen negacioneve që ka e prishin la ilaha illallah. Dhe një grup tjetër janë munafikat, të cilët zbukurohen me ata Allahu na rujt nga këtë grup i njerëzve, kategorie njerëzve munafika. Pse janë të rëndësishme këto ndarje? Këto ndarje janë të rëndësishme për me kuptu fe. Dijeni vëllezër se dietart islam kur e kanë lexuar Kur'anin dhe Sunetin, kanë ardhë në përfundime nga studimi që e kanë bëha ta, kanë ardhë në përfundime dhe ndarje. Këta ndarje janë bëha për t'i kuptu sendet e fesë më mirë. Për t'i kuptu sendet e fesë më mirë. Grupi i parë janë ata që e njohin la ilaha illallah dhe zbatojnë ta, duke pas parasysh se muslimani deri në momentin e frimarjes së fundit duhet me e zbatu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah.
Dini vëllazër, se La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah është asli i fejs islame, është origina e fejs islame. Pak ta Allahu nuk pranon kur gjo. Kjo është inë dina, inë Allahi islam. Kjo është feja e vetëme e pranume të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe na këna përmend në disa prej ligjeratave se si sistemi i shejtanit, se si shejtani zbashku me dëgjallin dhe sistemi i dëgjallit në kohën e sodit mundohen me emitu la ilaha illallah. Nuk ka ndë një send të fejes vetëm se ata mundohen me emitue. Shikoni, kemi Kur'an të rafidit dhe një pjesë të Kur'anit që thënë ata se është Kur'an i Fatimës. Nuk janë muslima ata, shkija, mushrikja. Kemi Kur'anet të Ahmedive, Kadianive, lëjdoj Kur'an është kanë qitë. Mundohen me emitue Kur'anin fisnik, të mbrojtur, nga anë Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk kemi gjan prej sendeve që i kemi në Islam vetëm se janë mundu me na emitue. Janë mundu me na emitue Muhammedin a.s. edhe në të ardhmen dhe gjallit kam emitue Muhammedin a.s. Kemi hëgjallar në Islam të vërtet. Anën tjetër kemi hëgjallar të batilit, të kotë, që në kohën e sotit bëjmë e thanë që ka shumë bile, numrija shumë i madhë. I emitojnë hëgjallar të vërtetës. I emitojnë. Na kemi Sahihu al-Bukhari, rafidit e kanë kafin në vëllëzër. Në mënyrë diametrale, sikur që është libri më i vërtet mas Kur'anit Sahihu al-Bukhari, libri më i rrejshëm në dunja është kafi të rafidit. Libri më i rrejshëm. Në të cilin libri shkruan se 9 pjesë të 10 pjesëve të fes të rafidit është tokje, rena, me ushtirë se jetë diçka. Në këtë omet, Allahëzër, ndarit që ne ka, wa Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe na duke me besu si kur që janë, pas ka besimtar dhe na duke me lutë në vazhdimësi Allahu subhanahu wa ta'ala, se me qenë besim. Në la ilaha illallah, me shqiptim dhe me kuptim, duke urujt nga negacionet, qka e prishin la ilaha illallah, shumë të janë ato. Fjarën la ilaha illallah, ka shumë sende qka e prishin. Na nuk uzen ato, sende me i bon, nuk uzen besimtari me i bon, asë njëherë ato sende. Një grup tjetër la këtherahumullahu Allah i paksov dhe i shdu të kejt pa të janë shumë në fakt, munafikat o lezer jenë problemi i muslimanve nëse flasim për pikën e dopt të muslimanve nuk është armiku i jashtë sa do të që të është i fuqishëm sistemi botnor sot sa do që të është i foqeshëm dhe është i foqeshëm tëpsia e muslimanë është në brendirë prende dhe ata e dinë këtë gjo është janë munafikat munafikat cilë, në rejtën e të cilve ato janë sikur një planet me satelite dhe në atë bosh të satelitit si dhe në kush o minë kom se ma une lehum dhe ka në mesin e juaj të tilë të cilët indëgjojnë ato miren me lajme shumë ato miren me viktimizim viktimizon banë viktima edhe nëse bëjnë zulumin më të mandu një ata merën me rena ata merën me dyshime dhe shpërndarje të dyshimeve ata merën me shpërndarje të amoralitetit të njerëzit ata merën me sin dhe jëtë sigurta besimtari është i sigurt në besimin e vetë nuk ka dyshim asë njerë munafikat kur një nuk janë sigurt fikulubi himerath ata kanë smundje në zemrat e veta dhe grupi i tret janë grupi të cilat nuk e zbatojnë kuptimin e la ilaha illallah, ata shqiptojnë. Dhe këta janë grupi i mushrikëve, që i bëjnë ortak Allahu subhanahu wa ta'ala, të cilët janë jashtë. Të cilët janë jashtë. I po vjen re, vëllazër, se me kalimin e kohës fitnet në umat ka përmend Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se do të shtohen, edhe janë shtuar ata. Në këtë umat na sot kemi njerëz të cilët përkatësohen në umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe djetat islam janë obliguar atë kohën e vetë në kohën e selefit me thonë se këto nuk hinë në islam heq që kur që janë rafidit ja azbën pjesë në islam zërdusht adhurusit e zjarëmit nuk bëjmë pjesë në islam ata janë derivat i mejusizmit të futur në islam dhe me kalimin e kohës janë kanë dalë për islamit ato vetë asë që kanë mbet në grupin e munafikave kështu o vëllazër to meselë që kanë përzi umetit islam dhe na do të shpjegojmë disa presendeve që kanë të bëjnë me shahadetin të cilët i ka përmend Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah dhe çka është qëndrimi jon rreth
aslu dini l'islam, qëka është aslu i fejs islame. Nga se ka njerëzit në kohën e sotit, në emër të kësaj bëjnë fitnë dhe shpifin për neve se na nuk i konsiderojnë dosende prej esenca se fejs islame që nuk është e vërteta, ja. Por nuk bëjnë sabër do njerëzit nga se në librin që kemi shpjegu na, në kohën derë se jafë shumë, ja. Por nuk bëjnë sabër disa njerëz, sepse në këto mimberën na du të me shpjegu edhe esenca aktuale dhe esenca të cilat kanë bëjnë me çështje akademike të fejs islame, të akidës. Nga se ngjarjet të cilat janë në metin islam as të shpejta janë dhe kemi nevoj mi shpjegue, pa njerëzit nuk kanë sabër dhe prej mos sabrit binë ato sende. Janë sende precize, vëllazër, që duhet me bo pyetje mas dersit, që duhet me interesu mirë, duhet me pyet. Mi pa para saj e përmendëm në këtë hyrje që këna tregue, kjo kanë dersi jonë i fundit nga kjo libër që fletë për akidin e imamve të Nejzit, ku kemi përmend se si atë djetar të islam i kënda shqiptusit e la i lera, përmendëm edhe njerë, mos të harojmë, Allahu dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ne i kënda njerëzit neve në tre grupe, në tre grupe, mos të harojmë munafikat. Munafiku të Allahu subhanahu teala, munafiku i madh është shka, qafir, në gjehenem, në shtresën e fundit të gjehenemit, në dunja të na është musliman, letë na qohë në hund, letë skuqmi, letë nervozomi sa të dush, për jashtë, për deri se nuk verifikohet ajo mënyrë islame, a e mbet të na musliman, si kur t'ja ka falë Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem, shkavet matë madhë Medine Ubej ibn Selulit gjenazën. Ja ka falë gjenazën. A konë shkavi maj madhë që egzistan. Ska pas shka matë madhë Medine saj. A konë shpioni maj madhë. A konë dëmtu si maj madhë i muslimanve. Madhja sallallahu aleyhi ve sellem ja ka dhonë edhe gjubën e vetë. Madhja djali vetë. Abdullahu ka thonë një Rasullullah, vetëm me Allah, nëse e vret dikush, kallëza mund e vras. Mos tash vrasin e babaslem gjallë, e mund shejtani mua e bëj në punë të keqe. E vras ndonjë musliman mbrapa. Këto janë sende ndarë kështu. Mos ta harrojmë të ndarje. Ndarjet na e bëjnë me kuptuar fen islame. Sepse ka njerëz në kohën e sotit që ngutën dhe nuk i marrin me këto fjalë të dietarëve islam, dhe i ndajnë njerëzit në musliman edhe çafira, s'ka munafika. Në musliman edhe çafira, munafika si kanë kërkuar ata. E gabim është të vëzër. Ka munafika në islam, dhe ato të mbesin e vëzër. Ka munafika dhe ato të mbesin ato. Sikur që ka pas në kone pejamet, a.s. dhe ka me pas dëher. Sepse normal të muslimant ka sende shumë interesante për mendet më ato. Muslimant janë njerëzit but. Muslimant do njerë, janë njerëz që mashtrohen, me sinceritet. Muslimant të muslimant ka njerëz të cilat e altruista shumë, zëmërgjan. Ata të ndimojnë, në qaft të bajnë, në shpin të majnë, të ndimojnë vazhdimësi. Andaj edhe, normalet që ka me pas munafika në mesin e muslimanve, nga se ka njerëz që i shfridzojnë, deri sa ti marrin vesh muslimant ato kush janë, shkojnë vite kështu më radhë, atë sa ka dhe besimtar, qaq i ndrojnë ato shështritë dhe shkojnë jetë qaq. Dhe mendojnë ata si kanë mashtu Allahun dhe pejgamberin, a.s.w. Wa huwa khadi'uhum, e Allah i ka mashtu ata. Por se egzistojnë dhe ata në dispozita janë musliman. Ata në dispozita janë musliman. Ka thonë Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab rahimahullah, aslu dini l'islam wa qa'idatuhu amran. Esenca e fejs islame, këtë esenc nga e kanë zira, duke lezu Kur'anin në vëzër, duke lezu sunetin, duke lezu jetën e sahabëve, të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka ardhë me këto qështje, aslu dini l'islam. Sendi më i shtrejtë të na është islami. Ajo nga e cilë dalomi prej mushrikëve është islami. Islami nuk blet as me pare, islami nuk blet as me jetë, as me dëfrime, as me kurgja. Çmimi i islamit ton është gjeneti, inshallah. Çmimi i islamit ton, nëse vdesim në islam, është me poftirë në Allahut nesër, xhella wala. Çmimi i islamit ton është me piju nga dora e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pirje pas të cilës më nuk ka etje. Kjo është çmimi më i madh. Andaj në dunjë, besimtari duhet të harrojë ata islamin shumë më shumë se shpirtin. Shumë më shumë se shpirtin. Këtë islam do të mbrojë. Duke pas parashise, Allahu subhanahu taala duke e ditë se na çfarë gjendje kemi, çfarë mendje kemi, sa fuqinë kemi, i ka lanë disa lejesa në islam, sikur çisht ikrahu dhuna, nëse të rrezikohet prerja e veshit apo heqja e synit apo prerja e dorës apo jeta e kështu me radh. Ta ka lejuar Allahu xhallahu shqiptimin diçka. Po ndryshe nuk lejon Allahu subhanahu taala. Dhe ka pas prej umeteve që nuk ka lejuar as kështu. Sikur që na ka treguar Allahu xhallahu në surtu Kehf, për ngjarin e xelmoshave, që kanë ikë nga imbreti mushrik, i cili ka vrapuar ata. Dhe kanë ngajt kanë ikë në shpel 309 vite kanë fjet. Se kanë ditë ato, kanë mendu se një pjesë të ditës kanë fjet,
Allahu Gjellu Ala va ka quat keramet, kanë shpëtu nga se kanë thonë dhjetrat islam. Ta aj umet nuk ka pas arsye njeri ju, edhe nëse përdhunot me dhun, në varsjetur nëse ndronë fen. Dhe kanë thonë, nëse ata nazojnë neve, në këthejnë në fejnë të tëre. Nëse ata nazojnë neve, në këthejnë në fejnë të tëre. Ki islam o vlazër, është sendi që e naj posedonja, alhamdulillah, e qka do në me thonë, Sheikh Muhammed ibn Abdulhabi thotë, duke u bazuar në argumentet të mëdha nga Kur'ani e Sunneti dhe Ijmaja, wa qa'idatuhu amran, dhe rregullat e Islamit, rregulli kryesor i Islamit janë dy sende. Bazë këtu ka të bëjë me aslin e fesë islame, jo me usulet. Jo me shahadetin, namazin, zakatin, xherimin dhe haxhin. Kjo është një meselë tjetër. Këtu ka të bëjë me shahadetin. Koca do të më thonë shahadeti la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. E ka do në me thionin e këtyre të të sendeve që të të përmend. Të ndame në dy grupe, ka katër sende. Kjo është do me thonja e shahadetit la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Sa kemi nevoj shumë me i dit të sende, sepse janë harrua vlasër, sepse harruan shumë. Nga se lëmija akidës është ajo e cila harruat shumë dhe edhe më shumë kuptimi. Andaj në njëherë kër njëri unë nguron dhe nuk fol për të sende, në dalin njerëzit të cilat nuk marin veshin të sende edhe i shpjegojnë nga bimisht. Si kur që edhe dalin njerëzit tjerë të cilat thënë këto madje nuk kanë për fejs, heç kërkon s'ka të bëj me fejs, me fejnë kjo. Që janë nga bim të madhë, total. Kuna ndëgjojmë njerëzit të cilat në flasin neve për bashkimin me fejt tjera në sendet ku pajtohemi e t'ilojmë sendet ku në dalohemi, nuk është e vërtet kjo. Nga se kjo është pjesë e shahadetit në kur themi la ilaha illallah, kjo formule është të nësë. E kjo formule e ka kuptimin e vetë, ka bazët e veta, i ka regullat e veta, i ka shtyllat e veta, dhe pa ato shtylla dhe pa ato bazët dhe pa ato regull, nuk pranohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse e mësum që një grup i njerëzve shqiptus të la ilaha illallah, të Allahu gjelle wa ala do të dalin dhe ata do të zhgënjen. Pse? Jenë ma shrua. Janë manipulua, asat shumë të janë manipulusit në kohën e sodit. Janë manipulua. Por se kanë pas në mbërëndin e vetë epsh. Kanë pas në mbërëndin e vetë epsh, ato njerëz. Sepse nuk e kanë dirë vërtejtër. Pra në dhe bazër duhet të shojmë të sejnë dhe cilat janë të pikat. E para, thot. Hoxha. El awalu. El amru bi ibadetillah. Allahu në ka urdhru me, në ka urdhru me adhurim të Allahut vetër. Adhurim të Allahut vetëm, jo të tjerëve. El emru bi ibadetillah. Wa ma umiru illa li abudullah mukhlisina lahuddi. Në surë të bejjine, Allahu subhanahu wa ta'ala kur folë për krishtartë dhe jahudit, thot, e ata nuk ishin të urdhërum me diska tjetër prej sendeve, illa vetëm se li abudullah mukhlisina lahuddin, të adhurin Allahun sinqerisht. Pra vetëm Allahun, kur thot sinqerisht, e ka qëllimin vetëm dhe vetëm dhe vetëm Allahun, jo tjert. Të i nënshtrohen Allahut, të dojnë Allahun, të i dojnë veprat të cilat i takojnë vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Friga o vlezër, friga, i takojnë vetëm Allahut. Friga, s'po flasë për frigën natyrore. Friga natyrore është me të dalë një gjabrë, me hitë njërë për gjabrë. Normal është e, s'ka të keqatë. Më gërdit prej minit. Minja është më i vogël se na, po njerëzit ikin për asaj, gërditen. Nuk e ka për këta. Por frigë e cila ka të bëjë me gajbin, ku njeri u frigohet nga gajb. Frikë prej Allahut, subhanahu wa ta'ala. Friga i takon vetëm Allahut. Dashuria i takon vetëm Allahut, subhanahu wa ta'ala. Shpresa i takon vetëm Allahut. Shërimi e banë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Krijimin në rububia e banë vetëm Allahu gjellu ala. Rëzzak, furnizimin e banë vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. E tjera prej adhurimeve të shumë të që janë, e shumica prej tëre, apo të gjitha këto e kanë rënjen në zemër, e kanë bazën në zemër. Kjo është prej shahadetit të vlasë. Prej shahadetit është të frigosh vetëm Allahut. Prej shahadetit është të adush vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala. Prej shahadetit është shpresosh vetëm në Allahun subhanahu wa ta'ala. Ti mbështetesh vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala. Çka do të thonë mbështetja Allahut? Kjo është ibadeti më i madh i sahabëve që kanë adhuruar Allahun subhanahu wa ta'ala. Ibadeti absolut më i madh. Sevapët më të mëdha që kanë mbri. Këto e vëri atë Allahut sahabët.
e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është mbështetja në Allahu subhanahu wa taala. Çka është mbështetja? Duke i marrë sebepet dhe në fund rezultatin duke e prit prej të lartit. Prej Allahu subhanahu wa taala. Duke i marrë të gjitha sebepet, jo gjum, të gjitha sebepet. Natë e ditë kanë punuar. Natë e ditë kanë punuar. Me kuaj e me shigjeta e me shpata kanë luftuar. Der për dere kanë shkuar. Rrugën e Allahut kanë thirrë. Nuk kanë lënë mund prej mundeve vetëm se i kanë bë, dhe në fund rezultatin e kanë prit prej të lartit. Prej Allahut subhanahu wa taala. Jo sikur shumë prej kaderive të kohës sot që thonë rahat, s'ka nevojë se bëhet më bajç. E kundërta, të gjitha sebepet i kanë Allah, dhe në fund janë mbështet Allahu subhanahu wa taala. Kjo është al-amru bi ibadati Allah subhanahu wa taala. Allahu jalla ka urdhua وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اجينتا يرزيت كم كريو وتم فرم اذورموه اذوريمي يتقون لتم الله سبحانه وتعالى تش بركسا يكوبتوينا نسه ني بري اذوريمهو تش يتقون وتم الله سبحانه وتعالى ادريتو ديكوينا بري نيرزوه غوروه كوشتاتوتاوه ليبراوه سيستيمهوه جينوه اده كشتو مراف بري زوتوه تش يان. Atër njeri jo nuk është më në mesin e muslimanve, po në mesin tjetër, që ka mundësi më kondë dhe prej munafikave, nëse e banë sheft në dispozitat tonat prej ashtë. Po unë po flasë për qështjes me sti dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Adhurimi dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Kja adhurimi, o vëzër, në kohën e sotit është pjezue. E shini se prej problemeve që janë në umetin islam është pjezue. Ti gjejnë njerëzit në shumicën e raste flasin vetëm për namazin. Kinëse vetëm namazin është prej islamit. Jo, vëzër, ka asile tjera. Në disa vende në botë flasin vetëm kundra dhorëve. Kinëse vetëm shirku i dhorëve është. Në disa vende ndonjë flasin vetëm për adhurimin, për besimin se Allahu është një rububie, se Allahu është krijuesi. Sikur që është Harun Yahya. Vetëm për e tjera s'ka gajle. Ja vëllazër, këto sende do t'i përmendin, këto janë pjesë e shahadetit. Pjesë përbërëse e shahadetit. Dhe nëse folim dikam për njerëz, nuk i ka këto sende, ai domethënë se nuk din. Fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu. Pra Allahu është njëa dhe nuk i benar të Allahut. E dyta, wa tahridu fi dhalik, të nëzisim për adhurimin e Allahu subhanahu wa ta'ala njëa duke më mos i bashak Allahut. Dhe kjo është pjese shahadetit. Kur thot besimtari la ilaha illallah, kjo dhe në thonë po Allahu në adhuroj, nuk i bëj shok ati asnjëher, asni shok nuk i bëj, dhe një kosisht nuk heshti flas. Mjerë kjo dhe më thonë revolucion. Me indru njerëzit, me indzit njerëzit, mos mundal. Duke pas parasysht të avlazër, në njëherë njeri nuk e din se qëfar vlerë ka me veti, nuk e din se cila është e vlerë e madhe që pasetan, në njëherë njeri ungoran dhe për veti, po, është adhurusi Allahu subhanahu wa taala, por nuk nëzit. Nuk nëzit. Jo, du të me nëzit, avlazër. Du të me tregu njerëzve. A sa të shumë të janë i badetit? Sa i badetit shumë të ka? Sa e njërë që i adhurojnë zotë atjirë? Sa ka njërë zinë dunja që i adhurojnë tholat, paret, dinarin, dirhemin, këmishat, copat e mira, që ka përmen për jamerit, a.s. veturat, brendet ndryshme, ahenjët ndryshme, edhe kështë më rath. Adhurojnë shtetet ndryshme, koalicionet ndryshme, fuqit ndryshme, pas Allahu subhanahu wa taala besimtari duhet me nxit jashtë asaj. Andaj pjesë e shahadetit me të cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është wat tahridhu fi dhalik. Me nxit njerëzit këta. Me nxit njerëzit me të mirë, sikur që na ka përmendur Allahu xhallahu ala se duhet besimtari me thirr rrugën Allahu subhanahu wa taala. Kur thuhet kështu, kjo do të thonë se duhet me të vrasë besimtari me këta. Nga sa ajo çka është origjinale dhe esenca në ta vetësh me butsi normal. Ud'u ila sabil rabbika bil hikmati. Thirë rrugën e Allahut në hekimet mërësi. Që nuk do me thonë asë njëherë besimtari edhe më nënështëru për hitë davetit. Sepse kemi gjetë në sekte dhe grupat të ndryshme të cilat janë të gatshme për davet i bada shirkë. Për davet nuk bada shirkë, odhëzë. Për t'i nëzit njerëzit në adhurim të Allahut Gjellera, si ko mundësi për bada shirkë. Ja, odhëzë, nuk du të me shkunat në dërejgje. Andaj Allahu Gjellera Muhammedin s.a.s. e ka ndalue që të rinë në mushrikët në momentin ku kanë filluar të lozin dhe të bëjnë hajgare. Nëse të harën shejtani këta, atër largohi kur të kujtohet. Ka thonë Allahu Gjellera Muhammedin s.a.s. Dhe kjo akon pjesë, prandaj
Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është përzi në pazar me ata, është përzi në përsaemet e tyre, ka shku në vendet ku kanë recitu poezi ata, ka shku në vendin e shirkut bile ku janë 360 puta në qabe, nuk e ka ndalu kjo se që kanë t'i thirë në rrugën Allahu subhanahu ta'ala. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam t'ja u tregon dëshmien la ilaha illallah, andaj atë shumë që i ka thirë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në adhurimin Allahut një, të veçohet vetëm Allahu një, dhe i ka nxit njerëzën ta. Sa që e ndëtyru me thonë ata, e gja alë alëja të ilahën wahida, inë hadha lëshej unë ujab. E që ditë që më është kjo punë e Muhammedit. Kanë thonë, a i konsideron të gjitha këto zotat që janë ilahën wahida, një zot, inë hadha lëshej unë ujab. Kanë thonë, që është e që ditë që më është kjo punë e Muhammedit. Janë që ditë shumë. Dhe kështo vëzër dohët na me vazhduhe me konsideru këta prej la ilahën Allah. Duke pas parasishë vëzër. Me kalimin e kohës dhe shohim se të gjitha këto pjesë të la ilahën Allah nuk janë derejët një, normal. Kjo pjesa e parë që përmendëm, kjo pjesa më e lartë. Të largohet besimtari prej shirkut. Kjo është preventive. Kjo është parësore. Duhet besimtari të ruhet, edhe parësore është. E para është kjo. E mbrapa, më njëherë, kur ta mëson shahadetin, ti thret njerëzit në ta. Vëzër dhe njerë, ju këshilloj, ndo njëherë, kur është njerë ju i ri, në Islam, mundohet më njëherë me zarë njerëzit, duhet një agjet momentin kur i fol. Njerit. Duhesh me skanu njërin. Me pa njërin kërë ka problemi. Nëse ka problemin të dashuria, të dashuria kemi fol. Nëse ka të friga kemi fol. Duhesh me agjit problemin. Ka prej vëzre musliman që shkojnë, fali. Sa që e shefta në Facebook, në vazhdimësi i lodhin njerëz me postime, edhe me thanje. Ata në vazhdimësi, ju bonë zhug njerëzve, njerëz normal që ikin prej asaj. Duhesh me gjetë momentet rahatijes njerëzve, me i thirë në rrugën Allahu subhanahu wa taala. Me ndjen kërë kanë taman njerëzit. Ama në momentin kur ai ka probleme të shtëpia, fëmijën e ka të smut, ti duhet në atë momentin me ndihmu një herë, mase më fol. Mrapa më fol. Që ka të bëjë këme hikmetin me atë momentin e duhur, e jo vetëm thjesht të e bëjë në një procedurë. Po nxjes në la ilaha illallah. Dhe mrapa thot e treta, wal muwalatu fi. Të miqësosh për çështjen e adhurimit të Allahut. Kush e adhuron Allahun subhanahu wa taala dhe nuk i bën shok Allahu xhelalu azhallahu jan. I Filipinës, i Grenlandës, i Kanadës, i Arabisë. Me ngjyrë tjetër apo me ngjyrën tonë? Me gjuhën tonë apo me gjuhë tjetër? Koft ai serb, nëse është, apo bosniak nëse është, apo slav është, apo rus është. Edhe kundërta nëse është ai shqiptar, edhe është mushrik, ai është bërllak kurrë gjithsesi është. Kjo është besimi i muslimanit. Wal muwalatu fi. Me dash edhe me urrejt për Allah. A dhe vëzë sa e fuqishma është kjo? A dhe një farë fuqia, vëzë, vëllaj, që kjo akon fuqia e sahabëve Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, që ata kënë pas shtizat e shkurta, shpatat e shkurta, kuajt e shkurt, me numër të pakt, me fuqit madhe. Wal muwalatu fi, shahadeti, që va kamësu Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, e përmban në veti, wal muwalatu fi, me u dash për Allah, me u urrejt për Allah, me u dash për Allah, me dash vëllahun tanë musliman për Allah, me ndihmu vëllahun tanë musliman për Allah, me i dash musliman kudo që t'jenë botë për Allah. Qaj muslimani zina gji edhe vjedhës të ti me konë me i dashur se njani i cili nuk vjedh edhe nuk ban zina, ama është mushrik, ama në bank ta. Allahu në ka urdhnu, vëllazër, qështo? Me dasht, mja urejt zinon, edhe vjedhjen, edhe të kësijat, ama të uhidin mja dasht. Për kësa është qudit, Ebu Dherri, ka thonë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku shtatë lejle dhe ka me inxenet, ka thonë, edhe u inzena, u inserak, ka thonë, edhe nëse vjedh, edhe nëse ban zinon, ka thonë, u inzena, u inserik, edhe nëse ban zinon, edhe nëse vjedh. Tre herja ka përmend ta, edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, edhe pse i vjen inati, se këto meseli nuk shkem me inati. Nuk matën ashtu, si ku që i mashin shumë njerëzit. Kështu, po du të mi pjezu këto sene. Edhe nëse ka akhlakin e keq. Qa me bo? I po na, e kina vlo muslimanata. Wal muwalatu fi, na duhet të mitësojmë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Të mitësojmë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Pse mitësëm besimtari, o vlazër? A mitësëm besimtari, se vetëm pëse është i jemi? Ja, o vlazër, se na mitësojmë për ata e cila ka të bojë me qështin e shirkut. Ska gjyna më të madhë në dunja se shirku. Në këtë dunja nuk egzistojnë vetëm na njerëzit. Dishin e kusur popu i në dunja kujtë i sa janë në këbëtje. Si në vetëm na, vëzër. Në dunja, na njerëzit e besojnë se egzistojnë Allah.
Se ka Allah që në ka kriju neve dhe në kena hak ndaj Allahut. Subhanahu wa ta'ala. Këtë Allah, kush në e shanë? Në nuk e dojnë ata. Këtë Rasul, s.a.s. kush në e shanë neve? Në nuk e dojnë ata. Kush në e lufton neve Allahun, subhanahu wa ta'ala. Kush i ban ortak Allahut, subhanahu wa ta'ala. Në nuk e dojnë atë person. Dhe të kondër ta, aj njëri cili nuk i ban ortak Allahut, nas kjesën presendeve, në e dojnë atë. Dhe të ndatë, pjezot kjo punë të shurisë. Dhe nësa është aj vjetë, sa po kujti që ka presendeve, në e urejna punën që e kaj. Në e urejna punën që e kaj. Dhe të që e këllë islami bitimi, rahimahullah, sa i përket muslimanve, dhe të këqijat që janë në mesin e muslimanve, nëse matën me të këqijat të popuj tjerë, të fetë tjera, të këqijat që i bënë muslimant, janë shumë më të pak të sa të tjerë që i bënë. Në këptunë allozër këtë purën e logikës dhe matës e sendeve të këqijat. E taman, në kohën e sotit në jetojna në kohën kër muslimant mediumet i kanë zero, dhe një piesë e madhe e munafikave të tiumeti mediumet i kanë pro tjerëve, shtoja këta, dhe tjerët 100% i shfrydhën mediumet, pra ndaj dhe vinë me lupë në imatën të fjetë në e muslimantve, ja ju muslimant. Në kohën e Gligorovit të na, razi baba full me drogirashët, po, full në kohën, edhe ka vazhdua jo. E pëse të shkijet s'ka pas? E kush ne i pruni ata? E po me djumit të në qe. Jo musliman të benim të sende. Dhe musliman i shkën të shpijat të hajesu. Kur nuk e nje të akidën të manë si duhet. Kur ti nuk e nje mirë, shahadetin. Ndodhë kjo. Në në të lithë të avdhezër të sende. Aktualiteti i jonë është i lithë direkt me këtë shahadet. Ta mësojmë njëre për gjithmonë, qëfar do me thonë një kom renda shahadetit? Qëfar do me thonë një paska? Mërë në shahadit, mësë harrojmë, urdhri Allahot për adhurim të Allahot një, pa shoqë, e para kana. E dyta, të nëzisim, wa të tëhridhu fi dhalik, e treta, wa lë mualatu fi, të misojmë për ta. Të dush dhe të urejsh. Për Allahum subhanahu wa ta'ala, për hirtë të këti shahadit, për hirtë të veprës që e vepronë besimtari. Kështu janë dashtë të vëzër musliman të pakë. Se që kanë thonë disa për djetarëve islam, se kjo të dush për Allah, të urejsh për Allah, kjo është fuqi më e madhe se bomba atomike. Më e madhe se fuqia hidrogenike. Shumë e fuqish më a kjo. Andaj nuk ka sen që është luftu në umetin islam, për këtine, vetëm se, nuk ka diçka për kësaj, vetëm se është luftu. E para, e dyta, po kjo e treta është luftu shumë. O të hridhu, o el muala të fi, dhe dush për Allah, të urejsh për Allah, kjo është luftu, vëzër. Andaj shef njerëzit në kohën e sotit, dojnë për hirtë të emirit vetë, dojnë dhe urejnë për hirtë të mësusit vetë, për hirtë të mentorit vetë, për hirtë të gjemateve. Oshë gjemati hem, nuk është gjemati hem. Jebe se smatën si në të shtu. Sa që ka njerëzit, dojnë edhe urejnë për hirtë të shteteve, edhe për shtetë bile, për deule, si deule nuk ka vëzër. Sa që ka ndu një, sa për shumë njerëzit që përkrajnë dikan, po, a ndoshta nuk është prej muslimanve bile. Ti ki ndu një, sot njerëzit i cili është komunist e përkrah khilafetin për shkak. Pse vëllazër? Se i ka një natë kurt. I ka një natë di kanë të thotë mirë vapa këtyre. Po s'ka të bëjë me Islamin. Wal muwalatu fi. Të dush të urrejsh për Allahun subhanahu teala. Kjo është për Allahun xhellahu ala vëllazër. Nuk ka të bëjë këtu me familiarizma, me lokalizma, me ana jeme dhe të tjerë. Kto s'ende të bëj pastrua. Kto xhemate. Kto emra do të bëj pastrua. Është e vërtetë se periudat që musliman nuk kanë khilafet ka shkaktuar të musliman gjemate numra, veç a ki emra sa dush, a ki emra me gjithë, qa gjemate, sa dush, sa ka hoxhavar, qa që dhe gjemate. Pak, muslimani është më i lartë shumë se kjo, andaj na kemi diçka e cila quhet adhurimi Allahut subhanahu wa ta'ala nja, dhe kemi një gjatë cila quhet të nxisim në adhurimin Allahut nja pa shok, dhe të mitsojmë për ta, dhe ka tata wa takfiri men tarakahu, dhe ta shpallis qafir njërin i cili e le adhurimin e Allahut, dhe kjo është pjesë e shahadetit. Që disa për këndërshtarëve tonë në kone sot e thënë, ja, filani mi këthot, ja, që ne edhemi tekstalisht ta fjarën që ka thonë Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wa takfiri men tarakah, në lanës i adhurimit të Allahut subhanahu wa ta'ala nuk është musliman. Lanës i adhurimit të Allahut gjellera nuk është musliman. Ska të bojë me islamin. Po, ta ato njerëzi ka shansi mi u përzi mendja disa njerëzve ku i koptojnë sendet gabimisht, ku haru, nuk mos harojmë edhe njëherë se ka njerëzit të cilët janë prej munafikave që e kanë lënë adhurimin e Allahut dhe na nuk ala se kemi verifikuar tamam si duhet, dhe për jashtë ai mbet alatën e muslimanëve.
E këto ato njerëz i kanë këtë kuptuar të sende. Wa takfiri men tërake. Pasa njerë që e shohim na duke adhuru vore, tawafe, kurbanet në ndryshme, adhuron kushtetutat në ndryshme, parlamentet në ndryshme, shtetet në ndryshme, fuqitet në ndryshme, fuqitet e shëshrive të mëshefta, kështu më rath. Njerë nuk ka dëvojë me islamin asë njerë. Andaj Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah ka shkruar një libër, Mufid, Mustafid fi kufri men tërake tawhid. Dispozita e lansit të tauhidit. Ne kemi shpjegot liber të. Dispozita e lansit të tauhidit. Nuk ka musliman. Ajë cili e len të tauhidit, nuk ka musliman. Ma dje edhe nëse është për njerëzë që jeton në gjungull. Ajë musliman nuk është. Ta Allahu ka mundë që me gjithë në dënjarë shqie për arsive. Ta na nuk është musliman. Adhurusi lëjlëj gurit. Lëjlëj figurësh. Që adhuron. Adhurusi piramidave. I sfingës. I lëjlëj adhurimeve të ndryshme. I djelit. I hanës, i yjeve, nuk është musliman. Adhurus i parlamentit, i kushtetutave të ndryshme, laika të ndryshme, ata nuk janë musliman. Nuk kanë bënë me islamin. O të këfiri me në të raka, andaj gjithë një njëri si lehe lënë adhurimin Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe na e din mirë se aje ka lënë adhurimin Allahu gjellewa, aje nuk ka të bëje me islamin asësi. Dhe kjo është pjesë e shahadetit. Ka ardhë Muhammedi a.s. U parati ka ardhë, kënë ardhë të gjithë pejgamber të Allahut, dhe e mbajtu të gjithë pejgamberit. Nga Allahu subhanahu wa ta'ala, se a njëri si një adhuron zotë atjerë, pas Allahu gjelevara, ka është musliman. Qikur që ka ardhë Nuhi a.s. rasuli i parë, në dunja, tek mushrikt, të cilët kanë fidhu adhurimin e wed, jeguthës, jeukës, edhe nesrës, njerëzit e mirë, emrat të njerëzve të mirë, ka thonë Ibni Abbas i kanë qenë, kanë fidhu me i adhuru në momentin kër i kanë harru edhe i kanë bë piktura në mrapa, skulptura dhe mrapa, kanë thonë, pse na mos t'i lusin këta, këta në matë mirë, të Allahu, subhanahu wa ta'ala, kanë qenë njerëzit mirë, kanë shpando buk, të njerëzit, të kanë fidhu me i adhuru, këta kanë qenë ditën që kanë fidhu me i adhuru, që thotë Ibni Abbas i radhjallahu, falemma nusje dhe ilmu ubidet. Në momentin kër u harru dhia, u adhurun, dhe në momentin që i adhurun, a ishin musliman këto? Këto si ishin musliman. Në momentin që i adhurun, të nukhin musliman, o të këfiri me në të raka. Nga Kur'ani, o dhe të raka. Në Kur'ani këra. Lëkat këfar alledhine kalu, inna Allahe thalithu thalatha. Kanë bo kufr në Allahu, në ata të cilët thojnë se Allahu është tre, i tre dhe. Ata që thojnë Uzeir ibn Allah, Uzeir i është biri Allah, kanë bo kufr. Ata që e shojnë për Amerin, sallallahu alaihi wasallam, e Islamin, e tjerat, ata nuk e musliman. Apo si kur që i thot, Ibn Taymija, rahimahullah, çka do të shkon halli i njëri prej njerëzve. Nëse kish ardh te dërgumi i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe kish thon, o dërgumi i Allahut, unë do tyje i du shoktë tu edhe du fen tënde. Mir po, unë të luftoj tyje e shoktë tu edhe fen tënde. Ai kish thon thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ti je besimtar. O takfiri men taraka. Ata en lans ta adhurimit Allahu subhanahu wa taala. Zo lans i adhurimit Allahu subhanahu wa taala. Ai nuk është musliman. Ibn Jadani ka qenë njërë humanitar, prej humanitarve më të mëdhoj që ka njëtu në gadith në arabik. Aisha radiallahu anha i ka thëmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, oj dërgumi Allahut, Ibn Jadani gjithë të mira i ka bon, a nuk i në gjeneta? Ka thëmë, oj Aisha, Ibn Jadani nuk ka thëmë asë një ditë prej ditëve Allahu me këfir li, o zëtë ma falim mua. Allahu se ka adhuru asë njërë. Ka qenë lansi adhurimit Allahut. A i pse ju ka thëmë njërë zër? E ka vendos një ditë prej skamjes me hip në kodrën Kudej. Në Mekë, kush e ka haxhilert e din, në një kodër e madhe Kudej, prej kodrës më të lartë në Mekë, ka hip atje me urzue, me gjujt vetë. Mi shkurtu brengat. Por sa Allahu subhanahu wa taala e ka çuar me një shpell atje. E ka gjet një pjesë të madhe të arit, në kilogram shumë. Dhe mbrapa ai kur i ka martu ka 50 veta, ka 100 veta i ka martu darsë më të mëdhej ka bë. Ka 100 ditë për njëri ka prej. A dhe ka fa, si ka bën dobi kja? Si ka bën dobi kja? Si ka bën dobi kja? Sa do që i mirë ka qenë, i butë ka qenë? Andaj, Ebu Talibi, o dhezër, o konë mushrik, i butë. A mushrik o konë, shka o konë, o dhezër. Si bën dobi ajo? Nuk i bën dobi ajo, asë njerë. Edhe sot, nëse dikush prej njerëzve, e lena dhurimin e Allahu subhanahu wa ta'ala, në kena tekst për ata, e shohim, e dim, ajte, na, nuk është muslima. O të këfiri, me në të rakë. E dyta, top 4 pjesë të para e në pjesën e parë. Pjesë e dytë, faktikisht e pesta, al-indharu ani shirki fi ibadatillah. Alarmimi nga shirku në adhurimin e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është pjesë e shahadetit. Ka ardhur Muhammedi alayhi salam, me ndalu njerëz për shirkut.
Inna Allahe la jaghfiru an yushraka bih. Allahu nuk fal ti bëhet shok atij. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Pas kësaj tira ti fal. Të gjithë pejgamberët kanë ardhur me ndalesë nga shirku. Andaj prej shahadetit është të ndalosh prej shirkut. Ortak Allahut zban mi bo. Shirk është ortak. Ortak mund të bëj biznes me dikën, ama Allah punë në Allah s'ka ortak. Adhurimi i takon vetëm Allahut. 100%. S'ka dhe represë një. Andaj, kush prej njerëzve ndonë një pjesë të adhurimit dikujna, Allahu Gjellar në hadith këtësikë ka thonë, të raktu hua shirke. Unë e lau edhe ata edhe shirkën që i ka, s'kam nevoj. S'kam nevoj për shirkë. El indharu anë i shirkë. Thi i badet illa. Në adhurimin Allahut, duhet me ndalue. Edhe me alarmue. E dyta, o të gëllidhu fi dharik. Duhet që të zmadhojmë këtë qështje. Të tregojmë realitetin e kësaj se sa e keq është. Të gëllidhë me bo. Me tregu vrasin e shirkut. Sa i keq është shirku? Sepse njerëzit nuk e dinë sa që ka për njerëzve në kohën e sotit mendojnë se shirku është milka. Si që këllat i dukët e. I dukët dishka si kur zhë heqë. Shirku apo në keqë o dhezër. Me i barë takë Allahu Subhanët me i tregu njerëzve realitet qka është e punë. Si kur mi thonë Allahu Subhanët ala, njerëzit si ki kriju bashkë tje o Zotë dhe që të rëkosh me ti. Sa të ndë një mi thonë dikujna nuk je bashkë gjali filonit të mazotët vetëve. Tranotë dorin mëndë, i që të rëkujna je, i dorin mëndë. Ha, subhanallah, pa Allahu Gjellu A'la, walillahi l-methalu l-A'la. Allahu Gjellu A'la ka kriju njëri. Ja ka dhonë ushqimin edhe shijun edhe jetën edhe shpirtin edhe ajrin edhe gjitha sebebe dhe në fund. Thënë se ka gru. Fund, thënë se ka këta. Në fund, njerëzit thënë, si kur që Allah u ka drejt me ndalu, edhe na kina drejt me ndalu e. Allah e ka ndalu alkoholin, ka njerëzit në njofën, na e shkrujnë halal është, nuk ka problem. Dere sa nuk desh, ka njerëzit thënë, kështu. Dhe mbra pa ka njerëzit e votojnë ta. Ka, Allah u gjelere ka ndalu zinon, me bo mardhonje intime me i gratë në glutë huj, pa një qa, dhe dhe kushtot, ja, zinaja është vetëm ajo me zotë kure me dhunim, e me qef me pajteshtu, se bëjnë s'ka gajle, e me pajtu të dipalt. Dhe kjo është ndryshim i ligjit Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj duhet mi të regu njerëzve, të gëllidhu fi dhalik, prej shahadetit është mi të regu njerëzve, qka është shirku, sa i keq është shirku, se vallaj njerëz nuk e din, vallaj shembuj të një pruan, kur thonë nuk e din, nuk do me thonë se arsjetohen, por nuk e din, shejtoni largu atë qonë mendjen, nuk din me hinat film, mrenda me kuptue realitetin e shirkut, qka dhe me thonë mi bëhë shirkë Allahu subhanahu wa ta'ala, qfarë zullum i madhë është? Wal fitnetu e sheddu min el qatil. Shirku, fitneja e ka qytë. Ibn Abbas e thot, fitneja në jetë shirku. Kështë më këtë se vrasja. Njerëzin dunja vetëm vrasja. Shpullat, gjaki, demonstratat, luftat, kësie, taman. Kër kush nuk i datë, kësie e në to. Hama, shirku është më i keqë. Të i bëshë ardhaka Allahu Gjellewala është më keqë. Se me lanë, se me vrafë mi në tanë. Më keqë, se me bozina me në tanë. Më keqë, se shumë do punë tjera. Shirk, ortak, Allahu Gjellera. Pse njerëz nuk e din këta vëzër se s'ka të boj me egoizmin e vetë? Njeri nuk prej këtu, prej këtë Allahu. Përsta njeri ju, nuk ka kur gjo. Andaj, prej shahadetit është me të regu njerëzve. Me dalë prej egoizmit e vetë, me mësu njerëzit për njëve qka shahadeti. Wa të gëllidhu fi dhalike. Dhe, e shtata, wa el muadatu fi, të armit sot për këta. Nëse dikush ka shirk, tje ki armik. Edhe nëse të ka ndihmua, edhe nëse të ka ndihmua, edhe nëse është kanë i butë me tyje, edhe nëse të ka afrua, edhe nëse të ka busqesh, edhe nëse kur asnjë të keqes të ka bëhe, edhe nëse jetën të ka shpëtue, nëse është ai në shirk, armik jatë është. Sepse është armik jatë i naltë. Armik i Allahu Gjallahu Ala. Wa të këfiri me në faala dhe a njeri cili e banë shirkun, po ashtu nuk është musliman, është qafir. Allahu Gjallahu që është i ka konsideru ato njerës. Andaj vëllazër, këto janë pjesë të shahadetit që na e besojna me të sinë nga ardhë Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab ne ka treguar këto duke e lexuar Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Shkurtimisht i ka treguar këto. Megjithatë, domethënë duhet të pas parasysh se të gjitha këto tetë që i përmendëm nuk janë në shkallë të njëjtë. Nuk janë në shkallë të njëjtë. Të gjitha normal ka sende që janë më të larta dhe më, mirë po janë pjesë me të cilën ka ardhur Muhammedi sallallahu alajhi wasallam kanë ardhur të dërguar nga Allahu. Kanë ardhë sahabët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe ka kundërshtarë që kanë kundërshtue dhe në të ardhën të përmendin kundërshtarë e aslit esencës e fejtë islame e lusën Allahum subhanahu wa ta'ala që
Allahu Gjellewala të në mundëcën me zbatu këta deri në momentin e fundit të jetës që na e kemi në dunja, e mënirë më të mirë të o prezentojnë a njerëzve, në banë Allahu Gjellewala sebeb e të kuptojnë njerëzit që adetin la ilahe illallah me gjitha këto kuptime. Asallillahu nabina Muhammadu ahru dhe amanin, alhamdulillahi rabbil alamin. هل ترى كيف لبسنا في الترائيم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي